E para, unë nuk mendoj që është diçka për të thënë që ka vlerë, kur kryetari i partisë në mënyrë arbitrare largon njerëz që i shikon si rival politik ose si njerëz që nuk i kanë në hyqmin e tij politik. Kështu që pastrimi i demokratisë, pastrimi i eliteve të Partisë Demokratike, ai sa u bën nga Zoti Basha, nuk kishte asnjë kriter. Për shembull, më njëherë mbas humbjes 2013-s, diskutimi gjithmonë që u hodh brenda antarësisë, është që ne humbëm për shkak të ministrave të korruptuar, kryetarëve të bashkisë të korruptuar apo të komunave. U shan këta njerëz, u hoqen nga strukturat kryesore të Partisë Demokratike, strukturat drejtuese, po bashkë me ta u hoqen edhe zoti Patosi dhe zonja Topalli, të cilët nuk kanë qenë kurrë të përfshirë në administratën e Qeverisë Demokratike dhe si pasojë nuk mund të ishin përgjegjës për korrupsion apo për gjëra të tilla. Sigurisht në disa raste u mbajt një ministër, po u hoqën 5 të tjerë. Domethënë nuk kishte një kriter që ti këtë tani ta kthesh në një model suksesi dhe një model parimor se si një kryetar po rregullon partinë. E para. E dyta, zoti Basha ishte pjesë e qeverisë, zoti Berisha, 8 vjet. Ka gjithë ato, si thua, gjëra për rrugën e kombit, tenderin e tjera tjera dhe shumë gjëra të tjera. Kështu që ti sa do ta pastrosh ekipin poshtë, nëse ti je përfaqësues si aty 8 vjeçari, ti mbart të mirat dhe të këqijat e atij 8 vjeçari. Tjetër, nuk mund të thuash që është vlerë që shiko, është i vetmi që tha që do bojkotoj apo të largohet nga parlamenti. Sepse e para njerë që nëse e bojkotove parlamentin për shkak të një standardi qeverisës, pse po hynë në garë me të një standard qeverisës dhe po garon dhe po pranon regullat e lojës. Nuk kanë ndryshuar në thelb regullat e lojës.